Në pjesën e paraditës situata ka qenë drejt përmirësimit në raport me intensitetin e rreshjeve që ka rënë gjatë natës. Kryesisht segmentet rrugore Vorë, Tiranë, segmentet rrugore Fushkruaj Vorë, Fushkruaj Thuman dhe segmentet rrugore Gjirokastër Kakavi, pothuajse janë të zhbllokuara, por intensiteti i rreshjeve ka filluar përsëri sipas parashikimeve të gjeoshkencës. Dhe situata normalisht tani do të shkojë drejt vështirësimit, ndaj edhe kemi dhënë alarmin që të ndërpritet çdo çarkullim në këto akset rrugore problematike që kemi bërë të ditur edhe drejtorisë përgjithshme të policisë shtetit për të angazhuar strukturat të policisë rrugore. Ndërkohë që sipas raportimit të sasisë së rreshjeve në territorin e Greqisë Veriore dhe të zonës juglindore të Shqipërisë, pritën pas 5 deri në 6 orësh vërshimi i lumenjve në pjesën fundore, pra në pjesën e ulqirës perëndimore, kryesisht të lumit Vjosa, Seman dhe Shkumbin, dhe normalisht pritet të ketë përmbytje në hartën e përmbytjeve të ndodhura në 2015. Për këtë arsye u jemi drejtuar të gjithë prefekteve dhe kryetarëve të bashkive në mënyrë të prerë dhe alarmi që duhet të evakuohet gjithë popullata e prekur nga përmbytjet e 2015 pasi e parashikimet për nivelin e përmbytjes janë në ato nivele ose ndoshta edhe më ekstreme. Armi është dhënë 2 ditë më parë, eksperienca është ajo 2015, sikur se thoni ju? Po, në nivelet e 2015 ndoshta më e rëndë, por mund të përballohet për shkak të disa investimeve dhe korrigjimeve në argjinaturat e lumenjve dhe të basenëve të lumenjve. Dhe në mund të lecohet për shkak edhe të gatishmërisë më të lartë që kanë sistemet e hidrovore dhe kanalet e kullimit. Por gjithsesi, autoritetet e Ministrisë Brendshme dhe të Ministrisë Mbrojtjes kanë dislokuar gjithë strukturat operacionale në këto rajone me qëllim që të edhe ato familje që nuk do të pranojnë evakuimin vullnetar do të bëhet evakuimi i detyrueshëm. Qoftë për njerëzit, qoftë për paktitë. Jemi, zoti Prem, që në një situatë rrezikshme duke qenë se në rrugë zyrtare thuhet që do të ketë më shumë rreshje shiu si në orët e pazite ashtu edhe gjatë ditës së nesërme të shtunës. Normalisht këtë njoftim ne e kemi dhënë prej 7 ditësh për gjithë strukturat e pushtetit qendror, pushtetit vendor dhe të nivel prefekture, të lançuar prej 4 ditësh nëpërmjet të gjithë stacioneve të mediatike. Po. Normalisht me komunikata të vazhdueshme, qoftë me komunikata zyrtare, qoftë me nëpërmjet lidhjeve telefonike me të gjithë stacioneve televizive, ne kemi dhënë atë që ka parashikuar gjeoshkenca shqiptare, pra IGJUMI, Instituti i Gjeoshkencës Ujit dhe Mjedisit, dhe Shërbimi Meteorologjik Evropian, të cilët paraqesin saktësisht rrezikun që kërcënon Shqipërinë. Pra, unë jam i prirur t'i besoj shkencës dhe institucionet prestigjioze evropiane, dhe ndaj edhe kam përquar informacionin korrekt të prerë në nivellet më të larta të gatishmërisë dhe të kujdesit që do të ketë çdo qytetar i Republikës Shqipërisë, çdo përdorues i rrugës me automjetet qoftë shërbimit familjar, qoftë shërbimit publik, qoftë shërbimit transportit mallrave, që duhet sa më shumë të ndërpritet qarkullimi në këto orë. Ne kemi dhënë njoftimin që duhet ishte ndërprerë që dje në orën 15:00 deri në datën 4, por tashmë është alarmi në nivelet më të larta që duhet të ndërpritet qarkullimi dhe segmentet rrugore të shërben vetëm për lëvizjen e strukturave operacionale të Ministrisë Mbrojtjes, Ministrisë Brendshme, të shërbimit të zjarfikës dhe të shërbimit të emergjencave civile. Normalisht kemi kërkuar dhe jemi në pritje edhe të ekipeve për evakuim që do të vinë nga strukturat operacionale të Kosovës, po? Ndoshta edhe qyteteve tjera të fqinje, pasi situata në 24 orët e ardhshme do të jetë shumë e rëndë në rajonin e Shqipërisë perëndimore. Zoti Premçi, pra ju po thoni zyrtarisht që qytetarët të shmangin të gjitha qarkullimet në rast të mundet në mënyrë që rrugët të jenë pra të lira vetëm në ato raste kur do duhet që të ketë pra ndërhyrje për emergjencë apo jo? Qytetarët që kanë biznese, që kanë shtëpi banimi në hartën e përmbytjes së 2015 në jug perëndim Shqipërisë, duhet të sistemojnë orientit dhe pajisjet në katet e dyta të banesave, duke ndihmuar dhe ata që janë me banesa një katshe, dhe duhet një orë e më parë të lënë banesat dhe të largohen tek të afërmit, ose në pikat e evakuimit që ka përcaktuar bashkia. Pas orës 13:00 strukturat operacionale të Ministrisë Mbrojtjes, Ministrisë Brendshme, të Shërbimit Zjarfikës janë të autorizuar të bëjnë evakuim të detyrueshëm
duke përdorur edhe forcën. Çdo fermer duhet largoj baktit nga harta e përmbytjes së 2015-s në jug perëndim të Shqipërisë. Pra, është shumë e qartë. Unë të falenderoj, zoti Prenç, ju uroj që të na kenë ndjekur, sigurisht edhe arrisjellim këtë thirrje në vëmendje her pas here. Unë të uroj punë të mbarë. Faleminderit.